Nesër në gazetën Kosova Sot mund të lexoni. A janë institucionet e drejtësisë që duhet ta luftojnë korrupsionin dhe krimin e organizuar në shërbim të politikës? Cila është legjenda e Elisit 1000 vjeçar ku njerëzit mendojnë se shërohen nga gjethet e tij? Si mbeti pa banor fshati Greme ku kishte një mori fabrikash për përpunimin e drurit? Reportazhe, rrëfime ekskluzive nga jeta, nesër edhe shtojca Elita plus shtojca Planeti, kush ishte piloti I luftës së parë botërore që vrau një UFO? Horoskopi javor, lexojini të vërtetën në gazetën numër 1 në Republikën e Kosovës. Të përdeshme në Kosova sot.